Shqipëria është vendi i fundit në Evropë për nivelin e pagave dhe pensioneve. Më të larta i kanë pagat dhe pensionet, jo Danimarka, Gjermania e Franca, po edhe Maqedonia, Bosnia, Serbia e gjitha vendet e tjera të Ballkanit. Pa luftë, pa kryengritje, pa konflikte civile, Shqipëria është sot nga vendet e para në botë për normën e emigracionit, pra për raportin midis popullsisë e emigruar dhe popullsisë që jeton në Shqipëri. Për kuriozitet, u futa ta shikoj këtë shifër në një nga vendet më të torturuara gjatë shekullit të 20 edhe të 21. Në vendin e vetëm në Evropë sot në të cilën zhvillohet lufta, në Ukrainë. Ukraina ka pësuar dy luftra botërore. Ukraina ka pësuar terrorin e madh në vitet 30 shekullit 20. Ukraina sot po pëson një luft mizore nga Rusia. Dhe nga Ukraina, në gjithë historinë e vetë, vetëm 1/4 e popullsisë jeton jashtë Ukrainës. A i dini se sa shqiptarë jetojnë jashtë Shqipërisë? Gjysma e më shumë. Pra pa luftë, pa kryengritje, pa konflikte civile, këta që na kanë qeverisur, ja kanë dalë të përzen nga vendi ynë mbi gjysmën e popullsisë. Pa luftë, pa kryengritje, pa konflikte civile, ne kemi numrin më të lartë të vdekurve në punë në raport me numrin e të punësuarve në Evropë. Pa luftë, pa kryengritje, pa konflikte civile, ne po na zhduken studentët nga auditorë. Unë sot kisha provim me studentë mi dhe sekretaria e fakultetit, si shbën çdo vit, kishte parashikuar 3 klasa për studentët, sepse kështu kishtë ndodhur dhe vite më parë. Duheshin 3 klasa për të futur në provim të gjithë studentët e mi. Rezultatit që ishte, nazuri për bukuri vetëm një klasë, sepse 2/3 e studentëve që kanë qenë në klasat e mija para pak vitesh, sot nuk janë më. Pra po ju them dhe njëherë, pa luftë, pa kryengritje e pa konflikte civile, ne po na dëbojnë rinin nga vendi, ne po na dëbojnë rinin nga shkolla. Pa luftë, pa kryengritje, pa konflikte civile, ne kemi klikën më të korruptuar politike të Ballkanit e të Evropës, bëj nga klikat më të korruptuara politike në botë. Po ju thot sa shembull, nuk ka vend në botë me që ka një kosisht, pa në të njëjtin moment, një kryeministër funde kryet korruptuar me afera nga inceneratorët, tek bashkëpunimi me krimin e organizuar, tek lejet e ndërtimit të gjithë tyre shumëkatësheve. E një kosisht ketë, një kryetar bashkije po ashtë korruptuar sa Erjon Veliaj, ku doni aferën e inceneratorit Tiranës e gjitha lejet e tjera ndërtimit. Po ka edhe më, të ketë kryetarin e partisë më të madhe të opozitës të korruptuar në arrest shtëpiak, e të ketë një kosisht kryetarin e partisë dy të opozitës që e thret spaku orë e qasë edhe ka luajtur nga fishiri. Ne jemi vendi me politikanët më të korruptuar, edhe si numër, edhe si nivel korrupsionit. Pa luftë, po e them edhe njëherë, pa kryengritje, pa konflikte civile, ne po na patërdisin dhe po na kthejnë në një nga vendet më të varfra, më të shfrytzuara e më të keq trajtuara të Evropës. Mirë po, këta që na qeverisin ne, ata që na kanë qeverisur më parë, kanë pushtet dhe na friksojnë. Mirë po ta pyesin vetin, cila është baza e pushtetit tyre, pa kujt nga ne do t'i shkojnë mendje kjo që po them. Baza e pushtetit tyre nuk janë miliardat. Baza e pushtetit tyre nuk është policia. Baza e pushtetit tyre nuk është ushtria. Baza e pushtetit tyre nuk janë gangsterët. Baza e pushtetit tyre është mendja jonë. E ka pasur një filozof skocez i shekullit 18, David Hume, thoshte baza e pushtetit të të këqinjve është mendja e qytetarëve thjeshtë. Është fakti që na ata na e kanë bërë trurin sallat. Ata na e kanë bërë trurin që të shkojmë nga pas, duke na gënyer, duke na poshtruar, duke na mbushur kokën me iluzione. Përpasoj
që ne të shpëtojmë si popull, ne duhet të çlirohemi nga iluzionet. Do të orientis disa iluzione kryesore nga cilat ne kemi nevojë të çlirohemi. Iluzioni i parë, që shumë nga ne e kanë. Hajduti një ditë do të ngopet. Jo të dashur bashkëqytetar. Hajdutët politik nuk ngopen kur. Ngopet hajduti autobuzit, mund ngopet hajduti bankave, hajduti politik është i vetmi i sojit hajdutve që nuk ngopet. Dhe nuk ngopet jo vetëm prej kryksis, prej jo vetëm se do të blej gjëra, do të blej apartamente, do të blej ku di unë, vila në plazh, do të blej avion privat. Ata nuk ngopen edhe për një arsye tjetër, sepse ata e dinë që pasuria e tyre nuk ka përqen kurrë e sigurt. Ata e dinë që populli do t'i kërcënoj, i kërcënon se një ditë do t'i shpron soj dhe do t'i fusë në burë. Prandaj ata vjedhin, jo vetëm për t'jetuar në luks, po edhe për të blerë prokurorë dhe gjukatësit në mënyrë që kur të vi dita të shpëtojnë nga burgu. Ata vjedhin edhe për të blerë media në mënyrë që sot kur flasim me propagandën e tyre të ndikojnë në mendimin e populli. Shikoni televizionet sot në Shqipëri, qeveria kontrollon nja 15 prej tyre, edhe sigurisht ne kuptojmë se si. Vjedhin aq shumë sa që kanë para për të blerë pronarët e 12, 13, 14 apo 15 televizioneve. Po dora në zemër, mirë qeveria, po edhe ish qeveria, i ka nja 2 televizionet veta. Pra edhe ata që për herë të fundit kanë vjedhur në 2013-ën, kanë vjedhur aq shumë sa që sot edhe ata i ka nja 2 televizione, të cilat i mbajnë. Pra shikoni se sa shumë vjedhin në Shqipëri. Ata që vjedhin, vjedhin dhe për të paguar opinionistët, për të paguar ata njerëz të pa fytyrë, të cilët dalin dark për dark në televizionet e Shqipërisë për t'i thënë popullit shqiptar që jemi mirë, gjërat po shkojnë mbar e kështu me radhë. Iluzioni tjetër, nga i cili ne duhet shpëtojmë, është ai i të keqes më të vogël, i zgjedhjes së të keqes më të vogël. Sa herë vin zgjedhjet, do të dëgjon njerëz që thonë, këta janë të korruptuar, ata janë të korruptuar, po hajde zgjedhim ata që janë 5% më pak korruptuar sa ata të tjerët. Del, ku di unë, iftari i Edi Ramës thotë, Sali Berisha ka bërë këtë, është një qikë më keqë se ne. Del, iftari i Sali Berishës thotë, jo, Edi Rama ka bërë këtë, është një qikë më keqë se ne. Dhe e fusin popullin brënda një hullie, ku ne duhet zgjedhim të keqen më të vogël. Ne duhet zgjedhim, ku di unë, hajdutin që na vjedh 80% dhe jo 85% të ardhurave. Dhe nuk na lënë të mendojmë asnjëherë në termat e të mirës më të madhe. Ne duhet të shpëtojmë edhe nga iluzioni i aleancës, si thoshte një opinionist dikur, i aleancës së qelbësirave. Do vinë zgjedhjet përsëri, do thotë bashkohu me këtë, bashkohu me atë, punë e madhe se ka vjedhur pak, punë e madhe se ka vjedhur shumë, hajde të hedhim këtë, hajde të mos lëmë këtë tjetrin vinë pushtet, hajde të mbajmë atë në dritare, hajde të mbajmë atë në parlamente, kështu me radhë. Përsëri duke na shantazhuar e duke na bërë që të mos besojmë tek vetja. Iluzion tjetër është ai sipas cilit shpëtimi ynë do të vinë nga jashtë. Un kam qenë fëmijë 10 vjeç në 1991 dhe i mbaj mend akoma komshitë mi që thoshin, po çan ka Evropa ne, po çan ka Amerika ne, po ja një grush parashë do bëhemi të gjithë si Zvicra. Mbaj mend iluzionet që kishim 90-91 e mbaj mend një komshien time që thoshte, sa të ndroj sistemi thoshte, pa, janë rreshtuar vaporët nga mbrapa Sazani, deri në Itali, plot me mallra për shqiptarët. Kemi 30 vjet që ushqejmë njëri tjetrin me iluzione se do vinë fuqitë e mëdha, do vinë perëndimi i madh, siç pretendonin që dikur do vinte Kina e Rusia, a perandoria Osmane, dhe nuk arrim të kuptojmë që askush nuk do vi, askush nuk do të na shpëtoj, nuk do të ketë profet vërtet të rrejshëm, o shpëtoj veten, o askush nuk do të na shpëtoj. Iluzioni tjetër është se në përmjet emigrimit ne do gjejmë ilaçin çudi bërës për regullimin e punëve në vend. Mirë për motra dhe vlezër, në përmjet emigrimit ne mund të marrim në i 50 euro, 100 euro më shumë nga familjarët tanë për të mbushur barkun, po ne do kemi gjithje më pak të ri, do kemi gjithje më pak punëtor, do kemi gjithje më pak njerëz përgatitur, dhe do kthehet Shqipëria, dua ta them, me gjithë brutalitetin e vetë, do kthehet Shqipëria për pak vite qose ne nuk ndryshojmë, do kthehet në një azil të madh pleqsh, po jo për të moshuar i tan, jo për të moshuar i tan, për pleqsh të Evropës, për pleqsh të Italisë, për pleqsh të Gjermanisë,
për pleqt e Francës, të cilët me pensionet e tyre 1.000, 1.500, 2.000 euro, do vinë këtu në Shqipëri, e ne që do jemi ende në fuqi punëtore, do katandisemi të jemi yzmeqarët e të moshuarve të vendeve të tjera. Një tjetër iluzion është ai se, ku diun, turizmi do të jetë ilaçi ynë shpëtimtar. Po siç e tha me drejt Vladimiri pak më herët, nuk ka asnjë vend që është zhvilluar vetëm në bazë të turizmit. Çdo vend që ka pasur sukses në ekonomi ka zhvilluar njëkohësisht bujqësinë, ka zhvilluar njëkohësisht industrinë, ka zhvilluar njëkohësisht shërbimet e kualifikuara. Mirpo, bashkëqytetarët e mi, iluzioni më i keq, iluzioni më i rënd, është iluzioni se ne jemi të pafuqishëm. Të panumërt ka qenë qytetarët që na japin të drejtë, po thonë, vllai dashur, o birë, o djalë, varësi të moshës, po nuk i mposhtim dot ne ata, po jemi të pafuqishëm. Dhe të more, si jemi të pafuqishëm, more, sa jemi ne që jemi të pakënaqur? Jemi 1 milion, jemi 2 milion, mos jemi që 99% e popullsisë. Mor, po si ka mundësi që 99% e popullsisë i duket vetja e pafuqishme për balë 1% e popullsisë. Dhe më kujtua një film që e kam parë një 10 vite më herët, që fliste për të internuarit në kampet naziste. Fliste për ditët e fundit për para se të hynin forcat aleate për të shpëtuar këta të internuar nga kampet naziste. Dhe ishte biseda midis Xhaxhait dhe Nipit. Xhaxhai përkiste rezistencës, ishte nga këta partizanët e Evropës lindore, Nipi ishte një nga të internuarit e kampit nazist të Shfarrosjes. Dhe Xhaxhai kërkon të logari Nipit, ore thoshte, po si mor nuk bët një kryengritje, si mor nuk bët diçka, si mor shkoa si cjapit e kasabi, ju vristin me mira për dit. Po tha, po ata ishin fuqishëm, po mi më dakord, po dit e fundit, si nuk u revoltuat, si nuk u ngritën këmbë. Po tha, po ishim, po sa ishit, po ne ishim ja 5.000 vetë, po roje sa ishit, po ishin ja 30 vetë. Po si mor nuk ju turët, tha, ti merit për parë, po ata kishin armë. Po mi më kishin armë, do friteshin 2-3 nga ju, po do ishin ngrënë gjallë ata. Edhe sigurisht Nipi m'ngeli i pagoj. Dhe ku akshum duke situata edhe në Shqipëri, ne themi imi pak, ne themi imi dobët, ne themi imi pafuqishëm, kur në fakt e imi potencialisht, jashtëzakonisht fuqishëm, pikërisht e imi të fuqishëm, ata që janë pushtet nga kanë frikë, pikërisht e imi të fuqishëm, ata që kanë pushtetin ekonomik nga mbyllin dyert e televizioneve, pikërisht e imi të fuqishëm, potencialisht, investohet ka shumë para në Shqipëri për propagandë, sa shumë miliona euro derdhen çdo muaj në Shqipëri për propagandë. Si kur ne të mos ishin fuqishëm, nuk do të bënte njëri propagandë me ne. Mushkonja që na pickon në darkë nuk është e fuqishme, prandaj ne nuk kemi asnjë interes që ta manipulojmë Shqiponjën, thjesht e shtypim Shqiponjën. Ama ne si popull, si çdo popull tjetër, në qoftë se do të gjejmë urat e bashkëpunimit, në qoftë se do të dalim nga vetmia, nga izolimi ynë, do arrim të realizojmë potencialet tona të mëdha, do arrim ta largojmë iluzionin e pafuqishmërisë dhe të kuptojmë se sa të fort jemi dhe se si mund ta transformojmë vendin tonë. Por ta transformuar vendin tonë për te shkatrimit iluzioneve, na duhet dhe sa gjëra tjera. Na duhet të rrisim pritshmërit, atë që kërkojmë nga shteti, atë që kërkojmë nga vetja dhe atë që kërkojmë nga njëri tjetri. Po flisja dhe me një pensionist në Korçë dhe po më tregonte bisedat me disa shokët e vetë. Dhe po thoshte që këta shokët e mi thot shpresa tyre më e madhe është mbase para se të vinë zgjedhjet, Edi Rama do na rris pensionin nga 100 mijë lekë në 120 mijë lekë. Kjo ishte shpresa maksimale e shokëve të pensionistit ton nga Korça. Dhe ai ju drejtua shokëve të vet, më tregoi këtë histori. Dhe tha, "Uri, shikoni këta turistë që vinë vërtet në Korçë, ai shikoni që i pjesë për tyre ja pensionist. A i dini ju sa e kanë pensionin ata? A i dini që atyru del pensioni, jo vetëm për ngrënë, jo vetëm për ilaçe, jo vetëm për rroba, jo vetëm për të jetuar mirë në vendin e tyre, po i del pensioni edhe për të ardhur turistë në Shqipëri. Po si ka mundësi më thotë që ne kemi pritshmëri kaq të ulta? Ne që nuk shkojmë dot deri në Malish, thoshte ai nga Korça, nuk arrim të shohim atë që ka ardhur nga Anglia, nga Suedia për të bërë turistin në vendin tonë. Prandaj është shumë e rëndësishme ne të ngrejmë pritshmërinë. Tu kërkojmë atyre që është pushtet gjithçka që na krahon. Jo në mosh, jo pak, jo vidhi ju, vidhi po lini diçka edhe për ne. Jo, ne nuk duhet tolerojmë
asnjë qindar të vjedhur, ne duhet kërkojmë jo vetëm minimumin etik, po paga gjitoze, pensionet gjitoze. Paralelisht ne duhet i kërkojmë llogari vetë, ne duhet kërkojmë më shumë nga vetja. Ne, se cili nga ne që është qytetari vetëdijshëm, para se të flerë duhet shtroj pyetje, nërma, a bëra unë sot diçka për veten tim edhe për vendin tim, sepse fati im dhe fati vendit tim janë të pasgjithshëm. Ne nuk kemi privilegjin, siç e kanë ata oligarkët e të pushtetshmit, që ta ndajnë fatin e vetes nga fati i vendit. Ne o fundosemi bashkë me Shqipërinë, o ngrihemi bashkë me Shqipërinë. Kështu se cili nga ne duhet të nisë të kërkojë llogari vetes, ç'a bëra unë në fund ditës për ta bërë vendin tim çik më të mirë, për të rezistuar një çik më shumë të keqes e përpasoj për të përmirësuar dhe jetën time. Po ashtu do duhet i kërkojmë llogari njëri tjetrit. Shokëve tanë, miqve tanë, me ata që pim kafe, me ata që shkojmë punë, me ata që ndajmë bankën në shkollë, të themi, o motër, o vlla, ti duhet vish me mua, ne duhet jemi bashkë, ne duhet që ti bëhemi gardh patrejtësive, ti bëhemi gardh korrupsionit, ti bëhemi gardh poshtrimit, sepse vetëm kësisoj, vetëm bashkë, ne mund transformojmë jetën tonë, të tashmen tonë dhe të ardhmen tonë. Unë sot jam jashtëzakonisht shumë i gëzuar për këtë takim, për pjesëmarrjen tuaj, për vëmendjen tuaj. Nga ajo që kam vënë unë është që Lëvizja Bashkë ka disa specifika. E para, kryetari zakonisht fleti fundit. E dyta, njerëzit e kanë vëmendjen deri në fund. Shikoni mitingjet e Edi Ramës, Ali Berishës, Ilir Metës. 90% e pjesëmarrësve janë celular. 90% e pjesëmarrësve ndërkohë që llomotisin këta ujqit e vjetës i sot janë, janë në celular. Nuk do t'ja di njëri. Mbaron njëri fjallën, treqeri ku ikin ka sala. Qëfar tregon kjo? Kjo tregon që jo, ne jo vetëm po bëhemi shumë, po po bëhemi një shumit cilësore, po bëhemi një shumit shoqërie që ka potencialin të marrë pas vetes, të marrë me vete, të hecim hap pas hapi pjesën tjetër të shoqërisë. Ne nuk kërkojmë asgjë për vete, ne kërkojmë gjithçka për vendin tonë, dhe vetëm duke marrë gjithçka për vendin tonë, se cilit prej nesh këtu do t'i takoj ajo që është e drejtë, ajo që është e ligjshme. Ju falenderoj.